Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka firmosur pak ditë më parë një kontratë me një kompani italiane për ndërtimin e linjës së re hekurudhore Tiranë-Durrës-Rinas, punimet e së cilës pritet të zgjasin 30 muaj. Sipas institucionit, hekurudha do të jetë gati në verën e vitit 2023 dhe do të krijojë rreth 2200 vende të reja pune. Ky investim pritet të shkurtojë distancën kohore mes Tiranës dhe Durrësit gati në 22 minuta dhe nga Tirana në aeroportin e Rinasit vetëm 12 minuta. Projekti parashikon riabilitimin e linjës ekzistuese nga stacioni qendror i Durrësit deri në vendodhjen e ardhshme të terminalit të transportit publik të Tiranës, i cili është projekt që po hartohet nga Bashkia e Tiranës, dhe ndërtimin e një linje të re hekurudhore prej 5.7 kilometrash, e cila do të lidh njën me aeroportin e Rinasit. Ndërkohë, mediat italiane i kanë kushtuar një artikull Roberto Russos, i cili është një nga përfaqësuesit e kompanisë në Shqipëri, pasi sipas tyre, ajo është i përfshirë në një tentativë për korrupsion të zyrës e hekurudhave italiane në Palermo. Duke ju referuar këtë informacion, ngrihen hije dyshimi që në nisje të këtij projekti, i cili i është besuar kompanive që kanë qenë në hetim nga autoritetet italiane.